Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Të dashur vëllezër musliman, falënderimit i takojnë Allahut të lartësuar, salavatet dhe selami qofshin i të dërguarin ton Muhammedin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një herë u drejtohet njerëzve duke thënë: "Ijtani bus-sab' al-mubiqat." Qalu wa ma hunna ya rasulallah? Qala: "Ash-shirku billah was-sihr." وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات لارجوهني nga 7 gjunahet të mëdha shkatruese. Tha në i dërguar e Allahut, kush janë gjunahet shkatruese? Tha shirku, magjia, vrasja e njeriu pa të drejtë, ngrënia e kamatës, ngrënia e pasurisë së jetimit, arratisja nga fusha e betejës dhe e shtata, shpifja ndaj grave të ndershme, të pakujdesshme besimtare. Në këtë hadith i dërguar ajun sallallahu alaihi wasallam ka përmendur 7 mëkate të mëdha, duke filluar me gjunahin më të madh, i cili është shirku. Shirk do të thot që njeriu t'i bëj shok Allahut të lartësuar. Ky është gjunahi më i madh, ky është padrejtësia më e madhe, sikur njeriu të paraqitej para Zotit në botën tjetër me çdo lloj gjunahi tjetër përveç shirkut, do të ishte më e lehtë për të sesa të paraqitet me gjunahin e shirkut. Çdo gjunah tjetër veç shirkut Zoti e fal, ndërsa shirkun ai nuk e fal. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma dun zalika liman yasha. Allahu thot në Kur'an, Allahu nuk fal nëse ati i bëhet shok. Ndërsa gjunahet e tjera nën shirkun ja fal kujt të dëshiroj. Atëherë çdo gjunah tjetër përveç shirkut, nëse njeriu shkon me të para Zotit ditën e gjykimit, mund të falet, ndërsa shirku nuk falet. Nëse njeriu vdes me shirk, ky gjunah nuk i falet. Dhe për gjithmonë ka për të qenë në zjarr në xhehenemit Allahu i lartësuar na ruajt prej tij. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: "Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar." Kush i bën shok Allahut i lartësuar, Allahu ja ndalon atij hyrje në xhenet. Përfundimi i tij do të jetë zjarri dhe zullumqtarët i dhujtarët. Ata që i kanë bërë shok Allahut të lartësuar, nuk do të kenë kush t'i shpëtojë nga zjarri. Shirku i asgjëson të gjitha punët e mira. Një njeri që i bën shok Allahut të lartësuar, nuk do të ketë dobi prej asnjë farë pune të mirë që mund të ketë bërë. Edhe në qofë se është falur, ka agjëruar. Këto punë nuk mund t'i bëjnë dobi ati para Allahut të lartësuar nëse ai vdes me shirk, nëse ai i ka bërë shok Allahut të lartësuar. Allahu thot në Kur'an: "Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin." Ty të ka zbritur shpallja, por edhe atyre të cilët u dërguan para teje, se nëse do të bësh shirk, do të asgjësohen punët e tua dhe do të jesh për njerëzve të humbur. Kështu që shirku i azgjëson të gjitha punët e njeriut. Prandaj, njeriu duhet ruhet nga shirku, duhet ta mësoj se kush është shirku, me qëllim që të paraqitet për Allahut të lartësuar në ditën e gjykimit, pa e bërë këtë krim të shëmtuar, pa pasur një gjunah të tillë. Njeriu mund t'i bëjë shok Allahut të lartësuar në veprat e tij, duke besuar që Zoti ka ortak apo ka shok në veprat e tij. Për shembull, nëse njeriu beson se Zoti, se ka krijues tjetër krahas Allahut, se ka sundues tjetër krahas Zotit, se ka diçka tjetër veç Allahut që jep dhe merr jetën, që rregullon punët e krijesave, ai ka bërë shok Allahut të lartësuar në veprat e tij. Dhe në këtë mënyrë bëhet i dhujtar. Nëse njeriu ja kushton një ibadet diçka e tjetër veç Allahut të lartësuar, përsëri i bën shok Allahut të lartësuar. Për shembull, nëse njeriu falet
për një tyrbe. Nëse njeriu kërkon falje një titullari fetar për shembull për gjunahet e tij. Nëse njeriu pret kurban për xhint me rastin e hapjes të themeleve të shtëpisë që të mos I shembin shtëpinë, të mos I sjellin fatkeqësi e kështu me radhë. Edhe kjo është shirk. Ky është fenomen I dhujtarie, I cili e bën njeriu jo musliman. Nëse njeriu I lutet një tyrbeje, një dini ose një vendi që njerëzit e quajnë të mirë për shërim, për mjete jetese, për qetësi, për lumturi, e të tjera gjëra të cilat I kërkojnë njerëzit, edhe kjo është fenomen I dhujtarie. Ky është veprim paganësh. Kjo do të thotë që njeriu t'i bëj shok Allahut të lartësuar dhe është shumë e rrezikshme. Allahu lartësuar ka thënë në Kur'an, وَلَا تَدْعُ مِنْ دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّكَ وَلَا يَنْفَعُكَ فَإِنْ فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ Mos lut tjetër këndë veç Allahut të lartësuar, të cilët nuk të bëjnë, as dobi dhe as nuk të dëmtojnë. Nëse e bën diçka të tillë do të jesh prej zullumqarëve, do të thënë prej idhujtarëve, prej atyre që I kanë bërë shok Allahut të lartësuar. Nëse njeriu ka frikë nga një tyrbe, apo nga një vend I quajtur I mirë, nga një I vdekur, një dervish e kështu me radhë, edhe ky është idhujtar faktikisht, sepse vendet të tilla apo njerëz të vdekur nuk mund t'i shkaktojnë dëm njeriut. Nëse njeriu ka frikë për tyre se I shkaktojnë diçka, ai është idhujtar, është pagan. Idhujtarët besonin në idhujt, në putat, në tyrbet, në aftësit edhe fuqit e fshehta të njerëzve të vdekur të vendeve që I quanin të mira dhe në këtë mënyrë ishtë ndëronin ata në rival ndaj Zotit subhanahu wa ta'ala se gjithçka në gjithësi e ka në dorë Allahu në gjithësi vepron Zoti gjithësia është në pushtetin e Allahu të lartësuar në gjithësi nuk ndodh asgjë pa emrin, pa urdhrin e Zotit subhanahu wa ta'ala Për që besimi në gjërat të tila, frika për I vendeve të ashtu quajtura të mira, për I tyrbeve, për I të vdekurve, është shirk, është fenomen I dhujtarie. Po kështu dhe mbështetja të këtyrbet, ka njërës që mbështeten të këtyrbet, që të sjelin mirësi, që të sjelin mbarësi, të japin fëmi, të japin lumëturi, të regulojnë jetën, edhe këta janë I dhujtarë. Edhe mbështetja në gjëra të tilla është fenomen I dhujtarie, do të thotë që ti bësh shok Allahut të lartësuar, është shumë e rrezikshme. Ka njerëz që ushqejnë për idhujt e tyre dashuri ashtu sikurse ushqejnë për Allahun apo ndoshta edhe më shumë. Dhe dashuria e adhurimit faktikisht është shirk, do të thotë që ti bësh shok Allahut të lartësuar. Dhe është shumë e rrezikshme, e hazgjeson besimin e njeriu, bën që njeriu të mos quhet musliman, nëse vdes në këtë gjendje të jetë përgjithmonë në zjarrin e xhehenemit, siç e përmenda pak më parë. Pra çështja e shirkut është shumë e rrezikshme, prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmendur si gjunahin më të madh. Kjo është padrejtësia më e madhe, sepse e drejta e Zotit ndaj njerëzve është që ta adhurojnë të vetëm, besojnë vetëm Allahun si Zot. Dhe të adhurojnë vetëm Zotin, të mos I bëjnë shok atij në adhurim. Allahu I lartësuar ka thënë në Kur'an, inna shirka la dhulmun adhim. Shirku është padrejtësia më e madhe. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith ka thënë, haqqullahi 'alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. E drejta e Allahut ndaj njerëzve është që të adhurojnë të vetëm, pa I bërë shok. Adhurimet janë të shumta. Prej adhurimeve është lutja, është prerja kurbanit, është namazi, është agjërimi, është frika, është shpresa, është dashuria, është mbështetja, të cilat I përshkrova dhe pak më parë. Të gjitha këto duhet t'ia kushtojmë vetëm Allahut. Dhe askujt tjetër veç Zotit subhanahu wa ta'ala. Në fakt, njeriu para Ademit alayhis salam ishte monoteist, adhuronte vetëm Zotin. Dhe idhujtaria lindi më pas. 10 shekuj me radh, brezat e bijve të Ademit kanë qenë në besimin e pastër, në një Zot, besonin vetëm në një Zot vetëm dhe adhuronin vetëm Zotin. Por pas
10 brezash, sikur se ka transmituar Abdullah ibn Abbas, në popullin e Nuhut lindi idhujtaria. Dhe prandaj Allahu lartuar dërgoi të dërguarin e parë Nuhun alayhis salam, që t'i ftonte njerëzit të heqin dorë nga idhujtaria, të besojnë vetëm Allahun, t'i kushtohen vetëm Allahut dhe t'ia dedikojnë ritet, ibadetet, adhurimet vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Po që ndodhi me Nuhun dhe popullin e tij? Populli I Nuhut nuk ju bindë Nuhut alayhis salam, përveç një pakice, ndaj Allahu I lartuar I mbyti. Shpëtoi vetëm Nuhun me pasuesit e tij. Populli I Nuhut kishin pas disa njerëz të mirë dhe pas degës së tyre, shejtani, se është shejtani ai I cili nxit njerëzit që t'i bëjnë shok Allahut I lartuar. Pas degës së tyre, shejtani I nxiti që të ngrenë disa përmendore me format e njerëzve të mirë tashmë të vdekur, me qëllim që të kujtojnë punët e tyre dhe të bëjnë punë të mira ashtu sikur se ata vepronin mirësi. Pasi kalon ky brez, shejtani I thot brezit pasardhës. A dini pse të parët tuaj I ngritën këto përmendore? Ata I ngritën këto përmendore sepse nëpërmjet tyre kërkonin shi. I kërkonin Allahu që të lëshon të reshit e shiut, kërkonin mirësi, bereqet, fëmi, qetësi, lumturi, etj. Pra ata u drejtoheshin me lutjet e tyre përmendoreve, statujave, këtyre të vdekurve, dhe këta të vdekur pastaj, I ngrinin kërkesat e tyre tek Allahu I lartësuar, ja paraqisnin këto kërkesa Allahut I lartësuar. Dhe në këtë mënyrë populli Nuhut filloi të adhuronte këto statuja. U drejtoheshin atyre, I adhuronin vend Zotit subhanahu wa taala. Ka shumë njerëz dhe në vendin tonë Shqipëri, të cilët shkojnë tek tyrbet, shkojnë tek të vdekurit, shkojnë tek vende që I quajnë të mira, shkojnë tek dervishat dhe ju drejtohen atyre me kërkesat e tyre. Dhe kur u themi se kjo punë është shirk, ata të thonë ne jemi njerëz me faje, me gjynahe. Ndërsa këta janë njerëz të pastër. Ne nuk mundi drejtohemi Zotit për shkak se kemi shumë gjuna, kemi shumë faje, prandaj u drejtohemi këtyre dhe këta ndërmjetësojmë për ne tek Allahu I lartësuar. Vetëm kaq thon veprojmë, por ne e dimë se gjithçka e ka në dorë Zoti. Përgjigjja është se pikërisht kjo ishte ajo që bënte populli I Nuhut, sikur se ka përmendur Zoti në Kur'an. Ata besonin se njerëzit e mirë, për cilët kishin ngritur përmendoret dhe që I adhuronin duke kërkuar prej tyre, duke u lutur atyre, ishin thjesht ndërmjetësues për ta tek Allahu I lartësuar. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا أتثان مسلين هني توايا إذ توايا ود سواع يغوث يعوق ذا نسرا إذا كشوا تايهم بن شوم نيرز نزور نغا رغا إفرتت بيكريش كيف يشي بسولنا تا Dhe Nuh a.s. kërkoj që t'ishtë ndorë nga lutja kushtuar idhujve dhe t'i drejtoheshin vetëm Zotit me kërkesat me lutjet e tyre. Porta që qiellit është e hapur për çdo njeri. Allahu I lartuar është pronë robit, pranë robit të tij që I lutet. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Kur robrit e mi, thot Allahu I lartuar, të pyesin ty për mua, thuaj ju atyre, unë jam pranë tyre, janë afër tyre. Unë e pranoj lutjen e ati që me lutet, po ashtu Allahu thot në Kur'an, u duuni e stegjiblekum, Zotë juaj ka than, lutë më një mua që të përgjigjem. Atëherë dyrë të qiellit janë të hapura, Allahu le tua knaqet kur robi lutet, përse të mos I lutemi Allahut, dhe të lutemi të tjerëve veç Allahut le tua të cilët nuk sjellin për ne dobi. Nuk mund të shmangim prej nesh damet, nuk kanë asgjë në dorë, besimi në tek njerëzit që quhen të mirë prej paganëve, idhujtarëve, tek tyrbet, tek të vdekurit, tek vendet që quhen të mira, është thjesht një besim I kotë. Është krejtësisht në kundërshtim me besimin e të dërguarve të Zotit, të cilët Allahu I lartësuar I dërgoi mëshirë dhe shpëtim e dritë për njerëzit. Ka edhe njerëz të cilët shkojnë tek disa pseudo-hoxhollarë, sepse nuk mund t'i quajmë hoxhollarë ata të cilët mashtrojnë njerëzit dhe shkruajnë simbole magjie në përnuska dhe hajmali. Apo u thonë njerëzve të therin kurbanët e këtyrbet e këvendet ashtu quajtura të mira dhe I lidhin njerëzve me besimet e kota.
Pra ka njerëz që shkojnë tek ata dhe u thonë kemi këtë hall, kemi këtë smundje, kemi këtë problem, kemi këtë shqetësim dhe dëshirojnë të na shkruash një hajmali, të na shkruash një nusk. Edhe ky hoxha pastaj u shkruan, po nuk u shkruan ajet e Kur'anit. U shkruan simbole magjie, numra, shifra, fjalë të pakuptueshme, qoftë edhe me gërma arabe. Ose mund të shkruaj edhe Kur'an për të mashtruar edhe simbole magjie, dhe kjo është shirk. Sepse magjia do thot blasfemi, do thot femohim, do thot mohor Zotin dhe të adhurosh shejtanin, të kërkosh diçka shejtanit, magjistarët janë të lidhur me shejtanin. Prandaj kërkimi I nuskave të tilla dhe hajmalive të tilla është gjunah I madh. Është krim, është padrejtësi e madhe, është shirk. Varja e nuskave është shirk. Është problem I madh. Ai që bën këtë gjë, jo vetëm që nuk do të gjejë qetësi, por përkundrazi, do të përkeqësohet gjendja e tij. Dhe prandaj njerëzit që varin nuska, njerëzit që shkojnë tek tyrbe, tek vendet e quajtura të mira, nuk po gjejnë qetësi. Numri I tyre po shtohet, se problemi I tyre është se ata janë bërë ushtar të shejtanit. Kanë rënë viktimë e shejtanit të mallkuar, dhe shejtani kërkon që t'i zaptojë njerëzit, t'i bëjë për vete. Nuk mundet që njerëzit të gjejnë çlirinë me qetësi nga shejtani I mallkuar. Njeriu do të gjejë qetësi vetëm se duke u lidhur me Allahun subhanahu wa taala. Në vend të gjithë këtyre besytnive, besimeve të kota. Qetësia, shpëtimi, zgjidhja është shumë e thjeshtë. Të marrësh abdest dhe të falësh 5 kohë të namazit. Të marrësh librin buroja muslimanit në cilin janë shënuar lutjet që lexon besimtari në mëngjes, në mbrëmje, kur bie për të fjetur gjumë, kur çohet nga gjumi, dhe lutjet në raste të ndryshme, nëse këto lutje I bën, nëse ka ndonjë problem do qetësohet. Nëse nuk ka probleme, do të jetë I mbrojtur, do të jetë në një kështjell në cilën nuk I bën dëm. As shejtani, as xhini, as magjia dhe as mësyshi, sepse hadithet e të dërguarit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam tregojnë për diçka të tillë. Por në kushtet ku njerëzit nuk përmendin Zotin, nuk adhurojnë Zotin, nuk lexojnë ajetul Kursi Allahu la ilaha illahu al hayyul qayyum, që është ajeti më I madh I Kur'anit. Ajeti më I rëndësishëm, më I mirë. Dhe nuk lexojnë Kul huwallahu ahad, Kul a'udhu birabbil falaq, Kul a'udhu birabbin nas, nuk lexojnë surën Fatiha dhe lutjet e tjera, të cilat janë mburojë për njeriu nga shejtani, nga prekja e xhindit, magjia dhe mësyçi, atëherë normale që mund të bin pre e problemeve të tilla Allahu lartësua na ruajt. Ky është gjunahi më I madh. Dhe duhet të ruhemi prej tij nëse kërkojmë shpëtim si në këtë botë dhe në botën tjetër. Gjunahi I dytë është magjia. Ç'është magjia? Magjia është nyje në të cilat fryn magjistari duke lexuar formula blasfemie, femohimi, si adhurim ndaj shejtanit mallkuar, si nënshtrim dhe përulje ndaj shejtanit mallkuar. Dhe në këtë mënyrë mundet që përmes xhinit që shndërrohet në shërbëtor të magjisë të ndikojë në trupin e njeriu për cilin lidhet magjia. Mund të shkaktoj probleme shëndetësore, mundet që të shkaktoj probleme steriliteti, femrave mund të shkaktoj hemoragji gjaku, stresime, e tjerë. Po për të shpëtuar nga magjia, çfarë duhet bëj njeriu? Për shpëtuar nga magjia, njeriu duhet të lexojë Kur'an, duhet të bëj lutje dhe duhet të drejtohet vetë Allahut të lartësuar dhe asgjë tjetër veç Allahut të lartësuar. Bërja magjisë dhe mësimi magjisë është kufër që e nxjerr njeriu nga feja islame, sepse Zoti ka thënë në Kur'an: "Innama nahnu fitnetun fala takfur." Dy melajket që u dërguan për këtë punë, thoshin njerëzve: "Ne jemi sprov, prandaj mos bëj kufër." Zoti ka përmendur në Kur'an se nga do që të vim magjistari nuk ka për shpëtuar. Po ashtu ka përmendur se ai që merret me magji nuk do të ketë pjesë në ahiret. Kjo tregon se magjistari është kafir, është jo musliman. Dhe bërja e magjisë është kufër. Magjia është një ndër gjunahet më të mëdha, Zoti na ruaj. Magjistarët janë njerëz të fllihur, janë njerëz të prishur, janë njerëz shpirtëligj, janë njerëz të dëmshëm. Prandaj dhe ata cilët shkojnë tek pseudohoxhollarët, tek falltarët, tek magjistarët, njerëz që e heqin veten si frymtar, por që nuk din Kur'an, nuk din arabisht,
Këto njerëz faktikisht dëmtojnë vetën, dëmtojnë dhe të tjerët. Shtojnë radhët e njerëzve të dëmtuar, përhapin probleme të mëdha në shoqëri. Këto njerëz janë krejtësisht në kundërshtim me udhën e Zotit, me udhën e të dërguarve të Allahut. Këto njerëz bëhen ushtar të shejtanit mallkuar e ndjejnë apo nuk e ndjejnë. Duke shkuar njerëzit tek pseudo-hoxhollarët, tek tyrbet, tek qet, vendet që I quajnë të mira, falltarët dhe magjistarët, njerëzit u bëjnë shërbimin më të mirë magjistarëve dhe shërbëtorëve të tyre prej xhinve. Allahu na ruajt. Ndaj duhet heqim dorë nga vajtja tek vendet e ashtu quajtura të mira, falltarët dhe magjistarët. Mëkati I tretë që përmendet në këtë hadith është vrasja e njeriu pa drejt, nuk diskutohet. Jeta është mbrojtur, është e shenjtë, pasuria është e paprekshme, pasuria e njeriu. Kështu që nuk lejohet që njeriu të cënoj pa të drejtë jetën dhe pasurinë e tjetrit. Cënimi I prekja jetës së njeriu, derdhja e gjakut një njeriu pa të drejtë është një ndër gjunahet më të mëdha, për cilat njeriu rrezikon që të vuajë dënimin në zjarrin e xhehenemit. Allahu I lartësuar na ruajt prej dënimit të tij. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما الله لا تسوى ثوت القران كوش vret një besimtar me dashje le ta di se Allahu I lartësuar është I zemëruar me të Allahu e mallkon dhe ai do të vuaj dënim të madh në botën tjetër Ai do të vuajë dënimin e zjarrit të xhehenemit. Gjunahi I katërt që përmendet në këtë hadith është ngrënia e pasurisë së jetimit. Jetimi ka nevojë për kujdesje, ka nevojë që t'i ruhet pasuria dhe jo t'i zhvatet pasuria. Ngrënia e pasurisë së jetimit është gjunah shumë I madh. Innal ladhina ya'kuluna amwal al-yatama dhulma inma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allahu thot në Kur'an, ata cilët han pasurin e jetimit pa të drejt, ata shtin në barkun e tyre zjarr dhe do të vuajnë dënimin e djegjes në zjarr. Allahu lartuar na ruajt prej dënimit të tij. Ka njerëz që me të vërtetë keq trajtojnë jetimin, që han pasurinë e tij, shfrytëzojnë pasurinë e tij. Se thonë, dhe të harxojnë pasurinë e tij para se të rritet. Padyshim që kjo është gjuna shumë I madh. Feja Islame na këshillon që të kujdesim për jetimin, që t'i shërbejmë jetimit, ta ndihmojmë jetimin, solidarizohemi me të dhe t'ia kompensojmë atij sado pak humbjen e babës. Gjunahi I pestë është ngrënia e kamatës. Dhe kamata është ndërruar në një problem të madh social ekonomik, sidomos në kohën tonë. Kamata është një ndër mëkatet të mëdha. Bën mëkat si ai që jep hua me interes, me fajde, me kamat, me fjalë, por edhe ai I cili merr hua me interes, me fajde. Këtu përfshihen edhe huat që merren nga bankat. Edhe pronarët e bankave dhe punonjësit e bankave janë gjunaqtarë që japin hua me interes, me fajde, por edhe ata të cilët marrin, qoftë edhe për hall, marrin hua kredi në bank me fajde janë gjunahqar. Kjo është gjunah I madh. Allahu lartësuar, siç tregon Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ka mallkuar ngrënësin e kamatës. Atë që merr hua me kamat. Atë që e shkruan kontratën e kamatës, atë që e dëshmon. Pra të gjithë ato cilët kanë bënë me kamatën, Allahu na ruajt janë të mallkuar sipas të hadithit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, mallkimi do të thotë dëbim nga mëshira e Zotit. Gjunahi I gjashtë është arratisja nga fusha e betejës dhe gjunahi I shtatë që përmendet në këtë hadith është pifja ndaj grave të ndershme dhe besimtare. Allahu lartësuar na ruajt nga këto gjunahe kaq të rrezikshme. Këtë hadith e ka shënuar Buhariu në Sahihun e tij. Dhe ky hadith është sjell nga Ebi Hurejra radhiyallahu anhu. Këto janë 7 gjunahe të mëdha. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka filluar me gjunahin më të madh dhe pastaj ka renditur gjunahet e tjera. Por kjo nuk do thotë që nuk ka dhe gjunahe të tjera të mëdha. Ka dhe gjunahe të tjera të mëdha, të cilat përmenden në Kur'an dhe në hadithet, në thënjet e sakta të dërguarit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam.
Elus Allahu lartuqet na ruaj nga gjunahet e mëdha. Alhamdulillahi rabbil alamin.